Reality Group International sjell në treg sim kartele në re, një sim në tërë botën pa limit. Orgi sim, kurseni deri në 90% shpenzimet roaming, pranoni thirrje roaming dhe SMS në tërë botën pa pagesë, paketa të ndryshme, perfekte për student, Orgi sim dhe telefon falas 35 euro. Opcioni më I mirë për smartphone dhe tablet, plus internet roaming 39 euro. Opcion perfekt për biznes, thirrje SMS dhe internet në tërë botën 75 euro. Qasje në internet në tërë botën në telefonin tuaj. Telefoni menqur, vërtet bëhet I menqur. Mbushje me parapagim, blerje online dhe shpenzim në kontrollin tuaj nga 5 deri në 200 euro. Vizitoni faqen www.realitygroup.mobi për të gjitha info të tjera. One SIM, One World, No Limit. Reality Group International.